Deputeti që ka depozituar pyetjet me shkrim ka të drejtën të prezantojë pyetjet. Nuk ka asnjë detyrim që pyetjet duhet të prezantohen. Ju jap masën e dytë, vërejtje. Insistimi i kreut të grupit parlamentar Demokrat Gazmend Bardhi për të përsëritur në seancën plenare pyetje që ishin bërë më herët me shkrim ndaj komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi, çuan në përjashtimin e tij pas disa paralajmërimeve nga kryeparlamentari Niko Peleshi. Si the? Zoti Bardhi përjashtoheni nga seanca. 5 minuta pushim deri. Në rikthim, Bardhi ishte surpriza në sallën e seancave plenare. Zoti Bardhi, ju lutem lini sallën. Ndërpresim punimet e seancës derisa të vendoset qetësia. Për të tretën herë, kreu i grupit të PD-s refuzoi të lë seancën. Propozoj ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim menjëherë. Mazhoranca detyrohet të kalojë direkt në votimin e rendit të ditës. Neni 74 pro kundër abstenim miratohet dil jashtë. Neni 75 pro kundër abstenim miratohet dil jashtë. Me kreun e grupit pa të drejtë fjale dhe të përjashtuar, nuk mundën të prezantoheshin amendamentet e PD-s për antar të barabartë në dy komisionet e posaçme për reformën zgjedhore dhe territoriale. Mazhoranca bëri kthes dhe pranoi kërkesat e PD-s, duke lënë jashtë partinë e Tom Doshit, por me vëmendjen për të mbytur me zhurmë procesin e votimit, kjo pikë u shtypër në seancën e radhës. Jemi të gatshëm të miratojmë të gjitha propozimet që kanë ardhur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, sa i përket paritetit në antar, të drejtës së vetos së bashkëkryetarit dhe ndarjen si më poshtë. 16 antar, 8 antar grupi Partisë Socialiste, 6 përfaqësues grupi parlamentar i Partisë Demokratike, 1 përfaqësues grupi parlamentar Aleanca Ndryshim dhe 1 përfaqësues i grupit parlamentar Partisë Lirisë, sipas amendamenteve propozuara nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Do i votojmë? Po pse ke sjellti amendamenti kur s'është rendite? Ku më i ke depozituar sot fillim seancës? Megjithatë, zoti kryetar, se këta e kanë humbur, propozoj ta shtym për datë 30. Mazhoranca propozoi bashkëdrejtim me opozitën edhe të Këshillit Kombëtar të Integrimit, një kthes kjo pas shkrirjes së Komisionit Parlamentar të Integrimit. Pa debat me 73 vota pro dhe 9 kundër, kaloi edhe projekt ligji për menaxhimin e integruar të mbetjeve, që synon fuqizimin e riciklimit në vend, si dhe krijimin e operatorit kombëtar, që do të jetë përgjegjës për gjithë infrastrukturën që do të ndërtohet për menaxhimin e mbetjeve. Mazhoranca rrezoi në nisje 2 kërkesat e Partisë Demokratike, por mocion me debat mbi fondet e IPARD, si dhe rikthimin e debatit mbi programin qeverisës.